Dita e protestës që organizohet në Tiranë është me numrin 17. Në orën 17. Ju e dini se unë mirrem edhe me numra, edhe me ditë, edhe me kode nga librat e shenjtë. Vetëm se është data 17. Dhe ora 17 me u tubu në Tiranë, secili shqiptar i Zorretit Ilir, Miletit Skënderbej, pavarësisht partisë politike, pavarësisht garave tyre zgjedhore, duhet t'i përgjigjet ftesës dhe të mbushet Tirana dhe ta bojmë tavafin rrotullimin me 17 tetor në orën 17 në Tiranë dhe ta bojmë një thirrje që Zoti t'i hapë dyert e begative dhe të mirave për shqiptarët dhe të vuloset fitorja e UÇK-së një herë e përgjithmonë dhe ata njerëz të cilët janë duke u mbajtur në hak me këtë zgjatje dhe stërzgjatje, dalin pafajshëm dhe të kthehen në shtëpitë e tyre.